Dashuria e vërtetë dhe e qëndrueshme. Islami dëshiron që njeriu të fitojë shkallë të ndryshme të dashurisë në jetë dhe të provojë meritat e tij për arritjen e tyre. Ai fillon me injektimin dhe ngjalljen e dashurisë së Zotit në shpirtin e qenieve njerëzore, duke u mësuar atyre të vendosin përpara gjithçkaje tjetër dashurinë e Zotit, i cili i ka dhuruar jetën dhe të gjitha fuqitë e tij, aftësitë dhe talentet, pasi kjo dashuri është parimi më i rëndësishëm i jetës në botën reale. Në funksion të gjithë kësaj mirësie dhe bujarie, askush nuk është më i denjë për dashuri dhe devotshmëri të sinqert se sa qenia hyjnore. Ky fakt bëhet tërësisht i qartë për ne kur vëmë re të gjitha llojet dhe nivelet e dashurisë, nga ato kalimtare dhe të përkohshme deri te dashuria reale dhe e përjetshme. Duke e mbushur shpirtin me dashurinë për Zotin, kjo do të formojë te çdo individ në shoqëri lidhje të thella të dashurisë së përzemërt midis njerëzve. Të gjithë njerëzit janë krijuar nga një frymë e vetme dhe kanë prejardhje nga një paraardhës. Ata duhet të duan dhe ta trajtojnë me mirësi dhe ndjenja të sinqerta njëri tjetrin, pasi janë vëllezër përsa i përket origjinës dhe interesave të tyre të përbashkëta. Ajo prezanton një pikturë kaq të mrekullueshme të drejtave të vëllazërimit njerëzor, saqë e shtyn qenien e brendshme të njerëzve drejt lëvizjes dhe veprimit dhe i pajis ata me motivet dhe zellin për të ndërmarrë një dashuri të sinqertë dhe të pastër. Në këtë mënyrë krijohet në qenien e njeriu dashuria për veten, e cila ekuilibrohet duke zhvilluar atë në një mënyrë të atill për ta çliruar nga varësia e plotë e fodullëkut, mburjes dhe egoizmit. Në këtë mënyrë nuk zhvillohet ndonjë prirje egocentrike e skajshme. Madhështia i takon vetëm qenies hyjnore, e cila në shenjtërinë e vet ka përcen nevojat dhe vartësinë. Në të vërtetë, të gjitha qeniet ekzistuese janë të varura prej saj në të gjitha aspektet. O njerëz, ju jeni të varfër e nevojtar për Allahun, kurse Allahu nuk ka nevojë për asgjë dhe është i denjë për çdo lavd. Sure 35 ajeti 15. Kjo ndodh pikërisht si rezultat i shmangjes nga programi i shenjtë i edukimit njerëzor që drejton njeriu në të keqen e fodullëkut dhe të mendjemadhësisë. Në një nga mesazhet e tij, Kurani i shenjtë e quan kryelartësinë e njeriu ndaj mjerimit dhe porulësisë dhe zbret poshtë shpirtin nga lartësitë e mendjemadhësisë dhe imagjinatave të pabaza. Mos ec nëpër tokë me mendjemadhësi, se ti në të vërtetë nuk mund ta çash tokën e as ta arrish lartësinë e maleve. Sure 17 ajeti 37. Ata që kanë fiksuar sytë e tyre në burimin më të lartë të qenies nuk bëhen subjekti i kryelartësisë dhe i triumfit, kur bekohen me bollok. Kjo ndodh sepse Islami urdhëron modestinë e maturinë dhe nuk pëlqen kryelartësinë dhe karrierizmin. Mos i trajto njerëzit me nënçmim dhe mos ec në tokë me mendjemadhësi, se Allahu nuk i do mendjemdhënjt dhe mburracakët. Sure 31 ajeti 18.